الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمت لافدريمت إبركاسن فتم الله تمادروار فتم الله فلندرويم ذا فتم بري الله تنديم كركويم باشا الله ذا بكيمت تي جوشم بروفيتين تون محمد عليه السلام بفاميلين نتيم بشوخت تي بشدو بسمتار اتسيلين ديك روغن بروفيتيك دير ديتن افوندت. Një pyetje e rëndësishme për fëmijët tanë të dashur. Të dashur fëmijë, cilat janë shtyllat e Islamit? Përgjigje: shtyllat e Islamit janë 5. E para, dëshmia më e madhe dhe më e vërtet se i vetmi i cili meriton të adhurohet me të drejtë është Allahu i madhëruar dhe askush tjetër përveç tij. Dhe se Muhamedi a.s. është robi Allahut dhe i dërguari i ti. Shtylla e dytë është falja e 5 namazeve. Shtylla e tretë është dhënia e zekatit. Shtylla e katërt është agjërimi i muajit të Ramazanit. Shtylla e pestë është vizita e shtëpisë së shenjtë Qabes për atë i cili ka mundësi.